Vlora është kthyer në një nga stacionet e preferuara të Edi Ramës në fushatën e tij elektorale. Takimet e së dielës ai nisi me një bashkëbisedim me ish ushtarak, të cilëve u premtoi shfuqizimin e aktit normativ të qeverisë Berisha, që uli shumën e pensionit suplementar për ish ushtarakët. Nuk do të bëjmë më sikur nuk ekzistojnë ato vendime gjykatash, nuk do të bëjmë më sikur nuk ekzistojnë problemet tuaja. Shfuqizim urgjent i aktit normativ të kthyer në ligj nga Sali Berisha në dhjetorin e 2010. Ndërprerja e rillogaritjes dhe uljes suaj të pensionit parakoshëm do të filloj, siç tha kryetari, të zbatohet gradualisht. Pas 23 qershorit, kryesocialisti premtoi transparencë për procesin e demontimit të armëve, duke paralajmëruar se ka një bazë dokumentare shumë shqetësuese që na është vënë dispozicion nga brenda shtabit përgjithshëm, që flet për një borx maramëndës të akumuluar nga demontimi, pra punë të kryera dhe të papaguara. Më tej këndi fjalës e ndali kreun e Selis Roz në një bashkëbisedim me student në Vlorë, ku i pranishëm ishte Sërnipi Ismail Qemalit, Nedim Vlora, profesor në Universitetin e Bardit, ai i ka ftuar shqiptarët të rizgjohen. Riprendiamoci l'Albania. Ta rimarim Shqipërinë së bashku dhe themi që sot, që prej sot fillon pavarësia e tij. Por dita e sotme ka rezervuar një moment të veçantë nderimi për kryesocialistin. Edi Rama është dekoruar sot nga kryetari i Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, me titullin Mirënjohje e qytetit. Gjatë qëndrimit në Vlorë, Rama zhvilloi homazhe në vadin e Ismail Qemalit.